Dy operatorë të sektorit energjetik kërkojnë rritje të tarifave të energjisë elektrike. Shkresat do të shqyrtohen nga enti rregullator I energjisë, I cili do të vendosë brenda vitit për ndryshim të çmimit ose jo. Enti rregullator I energjisë por shqyrton mundësinë e rritjes së çmimit të energjisë. Dy operatorë të sektorit energjik OSSH dhe OST kanë kërkuar që tarifat të rriten nga viti I ardhshëm, duke dhënë edhe propozime konkrete. Operatori I sistemit të shpërndarjes kërkon rritje të tarifës mesatare të shpërndarjes së energjisë me 34% nga 4.79 lek për kilovat për orë që është sot, të bëhet 6.42 lek për kilovat për orë. Operatori sistemit të transmitimit propozon gjithashtu rritje të tarifës mesatare të transmitimit e energjisë me 96% nga 0.75 lek në 1.54 lek për kilovat për orë. Ky nuk është çmimi për kilovat që paguan qytetari apo biznesi në faturën e energjisë, por pranimi kërkesës nga ERE mund të diktojë rritje edhe për to. Qeveria nga ana tjetër është zotuar se çmimi për konsumatorët familjar dhe bizneset e vogla nuk do të rritet. Shkresat të ngjashme në adresë të ERE-s janë bërë edhe vitet e shkuara, ku rritja e çmimit është kërkuar nga rregullimi I tarifave në treg. Fjalën e fundit për ndryshimin e çmimit pritet ta jap bordi drejtues I ERE-s brenda muajit dhjetor.